Nga janari këti viti ka nisë në shkolla zbatimi programit Artës, Deje dhe Sport. Qëllimi këti programi është që nxënësit të nxiten për një jetë sa më të shëndetshme, larg celularëve dhe rrjeteve sociale. Nxënësit e shkollës Andon Zako Çajupi në Tiranë kanë ndërtuar teatrin e tyre të vogël në shkollë. Pas mësimit ata bënë sken shfaqje. Sara Ferçaj tregon se në këtë mënyrë zbuloi talentin e saj për aktrimin. E kam vërtet pason aktrimin, por t'ju them vërtetën, e kuptova që kam këtë pason vetëm pas projektit Art Dezeje që u bë. Më nxori talentin që un kam për aktrimin. Desara Arapi është pjesë e programit për vetëmbrojtjen. Ajo thotë se tani di si të reagojë në rast të rreziku. Tani e di që nëse në një rast rreziku, i di edhe pjesën se si mund ta shmang, si mund të vetëmbrohem, di edhe pjesën që duhet të tregoj situatat që më ndodhin, të reagoj, të vërtas, më thënë, në çdo rast, ta di që unë mund të jem në rrezik edhe mund ta shmang. Mësuesja që trajnon nxënësit shpjegon se kjo i përgatit ata për çdo situatë. Është futur vetëmbrojtja, për arsye sepse nxënësit të tinë të vetëmbrohen për situata të ndryshme, të kenë situatat e bullizmit të mos ekzistojnë më, pra të tinë të reagojnë, dhe nuk është vetëm me metoda fizike, është dhe me metoda mendore, psikologjike, pra ne imsojmë nxënësve parimet, imsojmë si të reagojnë dhe teorikisht, dhe fizikisht. Nxënës të tjerë kanë shprehur pasionet e tyre me punime të ndryshme artizanale. Bionon e gjetëm duke pikturuar mbi gur, thotë se ky është një talent që ka zbuluar tek vetja. Kjo është një punim në gur, kemi përdorur pikërisht bojrat pastel, ku kam paraqitur disa pamje të ndryshme. Kjo është një pamje e cila është punuar me guaska të marrë nga deti, ku paraqet disa flutura, ndërsa kjo është një pamje ku kam vizatuar disa lule. Tu zbuluam disa talente të tjera, ndërsa që nuk i kishim ditur më përpara, pikërisht piktura në gur, ku ishte diçka e re, njërisi e re që nuk i kisha bërë më përpara. Një vend të veçantë, zonë dhe punimet e nxënësve me aftësi ndryshe. Një nga këto është Greli, që është nxënës i klasës 10 dhe ka gjitha këto punimet e veta, cilin tregon botën e vetë shpirtërore, pra shpreh në këtë mënyrë. Ky program ka gjetur një mbështetje të madhe edhe nga prindërit. Shkollat mos jetë vetëm vendi ku mësohet shkencë. Po shkolla të jetë vendi ku nxënësit të shfaqin edhe talentet e tyre. Dhe nxënësit e gjejnë veten duke bërë dhe një lloj aktiviteti fizik, për shkak duke punuar tek kopshti i shkollës, ata kanë mbjell pemë, kanë mbjell një lule, kanë mbjell agrume, kanë mbjell ullinj, dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Programi aplikohet aktualisht në 200 shkolla dhe vitin e ardhshëm synon të një zbatim në të gjithë vendin.